Në këtë video tregohet se nëse thua dhikrin që është përmendur ky dhikër, pra 70 herë para se më flet, para se më flet gjumë, do ta shohësh në ëndër profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Desha t'ju pyes juve, a është kjo e vërtetë? Larg budallëve, larg mashtruesve, larg xahilave, larg rrjeteve sociale që kërkojnë të tërheqin vëmendjen tuaj dhe të harxojnë kohën tuaj të shtrenjtë, të shenjtë. Nuk ekziston në Islam ndonjë dhikër i tillë që po ta thuash 70 herë para gjumit, shehën në ëndër pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Larg mashtruesve, larg xahilave, larg informacioneve të pa analizuara dhe informacioneve që nuk janë të konfirmuara nga burimet sakta. Se di, dhe më thonë, kur të heqim dorë ne nga besimi i çdo gjëje që na del përpara? Se di.